parandalojt një konflikt që mund të përfundonte me viktima. 30 vjeqari Ervin Selita tentoj të vriste më armëzjarri Zeni Gjindin për onarin e një hoteli në krye qytet, për u arestua nga policia. Selita është reper me emre në artit Dvinz, i cili për i kohë e shqieton e Britaninë e madhe. A i ka shkuar në hotelin e Gjindit se bashku me të dashur e në ti, por në momentin që recepcionistja ka kërkuar kartën e identitetit për të kryer registrimin, ata kanë refuzuar. Pas konfliktit ku u përfshi dhe pronari, reperi Vinc ka nëzjer armen dhe ka qëlluar për të vrarë. Fatmirësisht plumbat nuk preken gjindin dhe asë recepcionisten. Policia arestoj me njëherë të i cili akuzohet për vrasje me dashi e mbetur në tentativ, armbajtje paleje, shkatrim pronet e tjerë. Në dëshmin e ti në polici, Selita ka thënë se ishte klienti regullt në këtë hotel. Si pas tia ta e njënin dhe nuk e din të pse recepcionistja i kërkoj të dashur e ti kartën e identitetit. A ju justifikua duke thënë se nuk ka qenë një vedishëm për shkak se ishte në nëfektin alkolit. Në pranga kanë rënë gjithashtu e dashtur e ati për mos kalzim krimi. Policia ndërko ka shpadhur në kërkim Gjuliano Selita dhe Rion Micin, të cilët i erdhë në ndim gjatë konfliktit dhe me pas fshehe në armen e zjarit, me të cilën në repejër i vins që dojë për të vrarë zeni gjindin. 30 vjeqari Selita është një emri njohur, jo me shumë për muzikën e ti se sa për përfshirje në bandën Hell Albanians në Londër, e akuzuar nga mediat britanike si e përfshirë në tregun e kokainës. Daily Mail i ka kushtuar një artikull kësaj bande, ku shkruan se të rinë përdorin muziken për qëllimet e tyre kriminale me tekstet të dunshme, duke ekspozuar një kohësish dhe jetën luksoze.